Dhe lidhe me njerë me Seladin Xhezairin për të diskutuar fillimisht atë që pëndodhë mi disë Shkupi dhe Athinës. Sel, për shëndetje, falemderit shumë që jemi ne sot. Për shëndetje, Lindja, është kënaqësi. Gjithashtu. Atëherë, pyetjen e bëra, çfarë pëndodhë mes Shkupit dhe Athinës? Vazhdojnë të shkëmbehen mesaje në distancë, duke sigur por i kthehemi vite mbrapa. Kjo e reagimi në fakti Mitsotakis është në vazhdon e këtyre reagimeve, letemi, e këtyre qëndrimeve. Pikrisht kështu është për të pritur samiti i NATO-s që së shpejti mbahet në Washington dhe ku do të qëndroj edhe kryeministri i ri i Maqedonisë së Veriut, Kristian Mitskoski, do tjetë kjo ndër vizitat e para, jashtë vendit e shefit e ekzekutivit të ri të Maqedonisë së Veriut dhe atje mbase e ka paralajmëruar që sot zoti Mitskovski do të takohet edhe me homologun e grek për t'i sheshuar dhe të dy palët për të ofruar argumentet e veta se kush po e shkel marrëveshjen e Prespës. Këtë e ka thënë sot edhe zoti Mitskovski. Prandaj duhet pritur këtë takim dhe të dielën në mbrëmje duhet të presim e të shohim se si do ta bëj betimin shefi i ri i qeverisë në Shkup. Ai ka paralajmëruar mbase pas për shkak të reagimeve të bujshme rreth rastit të presidentes Dafkova se me këtë rast do të shqiptoj emrin kushtetues të Maqedonisë së Veriut, por kjo ka për të ndryshuar shumë pak përmbajtjen e bisedimeve me homologun e ti grek. E qartë. Por nuk është vetëm ky problemi në fakt që ka Mitskovski, këtë herë ka dhe një problem specifik me sa duket me shqiptarët. Emërimi i një personazhi kontravers, për të thënë më spaku, nga një parti serbe në Maqedoninë e Veriut, që do të drejtoj një ministri shumë të rëndësishme që ka të bëj me marrëdhëniet midis bashkësive apo komuniteteve të ndryshme etnike, një njëri kontravers i cili ka vlerësuar kriminelët e Banjskës, duke i quajtur ata heronjë dhe nga ana tjetër ka mohuar gjithashtu gjenocidin në Srebrenicë, ju e dini tashmë për kë po flas, një personazh që është komentuar kaq shumë edhe në mediat atje në gjuhën shqipe, por jo vetëm. Sa do të ndikoj kjo që të ketë një problem që tashmë nuk është thjesht për emrin e një njeriu, por është një njeri me këtë lloj biografie i cili merë në dorë frenat e mbikëqyrjes edhe të zbatimit të marrëveshjes së Ohrit? Linda, marrëveshja e Ohrit tashmë, si që dinë edhe ti, është shndruar, është shkrirë në normë kushtetuese, përkatësisht ligjore, por për te i kësaj, caktimi i zotit Stojkoviqe që është lideri një partije të vogël të serbëve në Maqedoninë e Veriut, në fakt nuk është argumentuar nga ana e të mandatuarit për krimin e qeverisë me ndonjë argument çfarë do ta bënte bindës për para publikut, jo vetëm të brendshëm, por edhe ati të jashtëm, sidomos qarqeve diplomatike ndërkombëtare të akredituara në Shkup, dhe në mungesë të një sqarimi është interpretimi im ky se me këtë zoti Mitskovski sikur dëshiron të bëj kashillëk jo vetëm shqiptarve që militojnë në gjirin e partisë Bashkimi Demokratik për Integrim, por në përgjithësi, për shkak se po ashtu rikujtoi teleshikuesit, pjesë e kabinetit të tij qeverisës është edhe grupimi politik shqiptar prej 4 përkatësisht 5 subjekteve politike. Dhe në gjykimin tim, kjo është një arrogancë e tepruar e fituesit absolut të zgjedhjeve të dyfishta në Maqedoni, por sikur të shpërfill faktin se Maqedonia etnikisht është përzier, është shumë etnike, shumë konfesionale dhe
e prinë dy komunitetet kryesore, Macedonasit nga njëra anë dhe Shqiptarët nga anë tjetër. Shtoksaj edhe darjen e kulaqit qeverisës me partnerin e ri Vlenin, ku si pas shumë kujt nuk i është dhënë ajo hisja shqiptare këtis grupimi politik, kjo vetëm sa e paralemron një verë vjesht apo edhe dimër të acartë, tepër të nxehtë, tepër të acartë në kuptimin politik të fjalës, për shkak se me këto sinjale që po i përçon zoti Mickovski, sikur pa afruar argumente, sikur lët kuptohet se mbase dëshiron të lajë në një hesap si pas ti të vjetër me pjesën shqiptare të Macedonisë, dhe natyrisht një qasje e këtil në gjykimin tim nuk është e shëndetshme për një vend antar të NATO-s dhe që aspiron të bëhet pjesë e familjes evropiane. E qartë, e qartë. Do të rrim edhe pak tek NATO, në fakt. Mark Rutte pritet që të zëvendësoj Jens Stoltenberg, të kanë rënë dakord tashmë të 32 vendet antare pas tërheqjes së presidentit të Rumanis Johannis, nuk ka më pengesa për zgjedhjen e Mark Rutte. Do doja që të dija mendimin tënd, sa me rëndësi është tani që është pikërisht ish kryeministri holandez në krye të NATO-s, por të shohim një material të shkurtër që flet pikërisht për vendimin që ai të jetë sekretar i përgjithshëm dhe ta diskutojmë pak bashkë. Mark Rutte do të jetë sekretari i ardhshëm i përgjithshëm i NATO-s, pasi 32 shtete anëtare të Aleancës Veri Atlantike miratuan kandidaturën e kryeministrit holandez për të zëvendësuar sekretarin aktual Jens Stoltenberg. Pasi Hungaria dhe Slovakia miratuan të martën kandidaturën e Rutte, edhe Rumania konfirmoi këtë të njëjtën, mbështetjen e saj pasi presidenti i këtij vendi u tërhoq nga gara. Zgjedhja e Mark Rutte si sekretari i përgjithshëm i NATO-s vjen përpara mbajtjes së samitit të 75 vjetorit të Aleancës Veri Atlantike, nga data 9 deri më 11 korrik në Washington. 57 vjeçari do të marrë detyrën e rëndësishme më 2 tetor, në një moment kritik për Aleancën Veri Atlantike. E gjitha kjo pasi vetëm një muaj më pas, në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, do të mbahen zgjedhjet presidenciale, të cilat do të formosojnë fatin e Aleancës Ushtarake, që ka shërbyer në mënyrë të suksesshme në parandalimin e përhapjes së konfliktit në Europën Lindore nga një Rusia agresore e cila nisi luftën me Ukrainën në shkurt të vitit 2022. Kryeministri holandez Mark Rutte nis punën për të marrë postin e sekretarit të përgjithshëm të NATO-s në muajin nëntor të vitit të shkuar. Megjithatë, ai është kritikuar nga vendet e Europës Lindore për gjatë kësaj kohe, sa i përket mbështetjes që ai dha përpara vitit 2014 për ndërtimin e gazës sjellësit rus, Nord Stream 2. Gjithashtu, nën qeverisjen e Rutte, Holanda nuk ka përmbushur objektivin e vendosur nga NATO për shpenzimin prej 2% të prodhimit të saj të brendshëm bruto për industrinë e mbrojtjes. Atëherë, Sel, Mark Rutte, ose Mark Rutte, nuk e di në fakt se si shqiptohet në holandisht, por ai do të jetë sekretari i ri i përgjithshëm i NATO-s. Si të duket? Po, duhet të pritur për të parë se si do të pozicionohet karshi e problemeve tepër nevralgjike me të cilat përballet aktualisht Evropa, por dhe bota në përgjithësi. Dhe natyrisht se nuk duhet harruar, zoti Mark Rutte vjen nga një vend nga Holanda që është aleat ndër më të besuarit të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, dhe se këndemi presë që Aleanca Ushtarake e NATO-s të jetë më e vendosur në si në shuarjen e vatrave të krizës, ashtu dhe në parandalimin e tyre, dhe kur e them këtë kam parasysh Ballkanin perëndimor dhe përpjekjet për shtrirjen e ndikimit rus, ndikimit nga lindja edhe në këtë pjesë të kontinentit vjetër. Natyrisht gjithçka varet nga epilogu i invadimit rus
në Ukrainë. Natyrisht se sekretari i ri i përgjithshëm i NATO-s, kur është fjala për Ballkanin Perëndimor, si përfaqësues i një vendi, më thot mendja se do të përballet edhe me rolin goxhatë pasqaruar dhe në fund në Srebrenicë, ku ndodhi ajo ai gjenocidi i njohur historikisht tashmë, dhe këtu roli i ushtarëve holandez nuk është anashkaluar. Përkundrazi, Holanda edhe zyrtarisht pati kërkuar falje, por këto janë të dhëna që mbase kanë për ta shoqëruar edhe numrin 1 të ri të ardhshëm të NATO-s gjatë mandatit të tij. Natyrisht, Linda, më duhet të them të presim edhe në një befasi tjetër, kur është fjala për ndihmësit, asistentët e sekretarit të ri të përgjithshëm të NATO-s. Ditë më parë u njoftua se një ndër kandidatët për postin e numrit 2 të NATO-s është askush tjetër pos ish presidenti i deridjeshëm malazez Milo Djukanovic. Para një jave ishte lajmi se ai ka për kandidaturën e tij ka siguruar mbështetjen e 9 vendeve anëtare të NATO-s, midis tyre u tha se është edhe Turqia. Do të shikojmë. Në fakt, sepse kjo varet edhe nga vetë Mark Rutte, me sa kuptoj në mënyrën se si funksionon alianca. Pra, sekretari i përgjithshëm ka një ndikim të jashtëzakonshëm për të zgjedhur se cilët janë ndihmësit apo zëvendësuesit e tij, nëse mund ta themi kështu. Gjithsesi, kam edhe një pyetje që ka të bëjë pikërisht përsëri lidhet natyrisht me NATO-n. Ka dalë raporti i fundit në fakt i aleancës ku flitet për plotësimin e 2%-shit, që është 2% nga prodhimi i përgjithshëm bruto, që është një detyrim në fakt për vendet anëtare, dhe ajo që vëmre në raport nga vendet e Ballkanit Perëndimor, në fakt të Ballkanit duhet të thënë tashmë, sepse është bëhet fjalë për Kroacinë dhe Slovenin, janë të vetmet vendet të Ballkanit të cilat nuk kanë arritur që të plotësojnë 2%-shin, ndërkohë që anëtarët e rinj, për shembull Shqipëria apo Malizi apo Maqedonia e Veriut e kanë plotësuar apo jo? E kanë plotësuar. Bile ky ka qenë një ndër lajmet në edicionet informative të medias së këtushme, ka qenë një ndër lajmet kryesore se Maqedonia përkundër aftësive të veta financiare ja ka dalur gjatë mandatit të kaluar të kësaj qeverie që të përmbushet detyrimet e veta karshi aleancës ushtarake të NATO-s, dhe natyrisht kjo është një dëshmi e përcaktimit, le të themi, të drejtanishëm të vendit për të qenë antar aktiv në NATO. Ne kuptoj. Sel, unë të falenderoj shumë që ishe me ne sot. Falenderit shumë. Gjithë mirat.